Telebingo. Me Avin dhe lojën dyherë fat ke fituar 70.000 lekë. Telebingo. Gjysë milioni. Gjysë milioni kesh, gjysë milioni edhe për ty. Telebingo. 1 milion. 9.740.000 lekë. Bingo. 12.375.000. Të Volkswagen up të kushtit do t'a japim pa tjetër. Biletat nuk ndryshojnë, janë vetëm 100 lekë. Më shumë shanse do t'ket javën që vjen, se unë do t'bëj më shumë telefonata.